Mirë, ne do të shkojmë në Dibër me Hëmair Jangullin atje, pas apelit në fakt dhe këmgulljes kolegut tonë Hëmair Jangulli dhe Report Televizion, tashmë duket se po shkohet drejt zgjidhjes problematika e ngrojes në shkollën e Godvis, në njësinë administrative Zerçan në bashkinë e Bulqizës. Përshëndetje Hëmair, më në fund, drejtori i shkollës pranoi të shkonte në bashki. Po, Nertil, faleminderit. Në fakt, pas denoncimit të prindërve dhe të nxënësve të kësaj shkolle, në Report TV, pothuajse ka marrë zgjidhje problematika e ngrojes në shkollën 9-vjeçare të Godvis, të njësisë administrative Zerçan të bashkisë Bulqiz. Pra, është bërë një ndërhyrje në kaldajet e kësaj shkolle, të cilët funksionojnë me pelet, ku një teknik i marrë nga bashkia i huazuar, është ka bërë ndërhyrjet e mundshme dhe tani pothuaj se është përmirësuar situata. Ndërkohë që kjo problematik do të ndjekim në vazhdimësi, sepse temperaturët gjatë dimit mund të kenë edhe ngritit tjera, pra do të ndjekim në vazhdimësi si problematik. Pra, e rëndësishme është që kemi pikërisht edhe zgjidhjen pas problematikës që ju ngritët. Ndjekim dhe specialistin për sistemet me pelet Leonard Deda, se çfarë thot ai deri kthe. Shiko, tani parametrat e kaldajës, unë si specialist, janë rregull, duhen të ndërhyrje të vogla, nga ana teknike, por jo që nuk i përballon kaldaja. Kaldaja është mos e mjaftueshme për kaq ambient sa ne kemi. Do më thonë këtu, nga që nuk kam pas një specialist specifikum, do më thonë, për sistemet e ngrohjeve, edhe janë ca problematikat vogla, por jo është qëtësuse. Por problemi më i madh këtu janë energjia elektrike. Po si zhjetë problemi energjisë elektrike? Kus ka energji si vogla? Sepse këto janë zona, dhe më thamë, fshatra, dhe në fshatra zakonisht kemi mbi 2-3 orë ndërprerje në ditë. Që do të thotë, jo që nuk ka zgjidhje, zgjidhje ka. Ama, tani, nga që, ama këto të kanë dashë sugjeru, por në mungesë të specialitetit, nuk ka bashkë kusht një sugjeru dhe. Tani, ne do i shojmë të gjëra, do të zgjidhim dhe atë, sepse ka mjetet tani që ne mund ta marrim punë edhe kur nuk kemi drita. Me sistem baterish, inverter, çdo gjë që kjo të funksionojë, domethënë që mos ndërpritet ngrohja në shkollë. Sepse çfarë ndodh? Në rast se ne na ndërpritet drita 2 orë, ne duam edhe 3 orë tjera që të marrim veten dhe të arrihet ngrohja e dur. Për ta ngrohtë. Atëherë çfarë ndodh? Mbaroi mësimi, ikën nxënësit të shtëpi. Që do të thot? Pra, shqetësimi i ngritur ka qenë më tepër tek dritat. Për energjinë elektrike ne do morim me, do bisedojmë ato të bashkisë, do morim një mas që këtu mos kemi pak të ndërprerje të energjisë elektrike. Edhe në rrasë të kemi ndërprerje, ne të kemi mjetet e që ta përballojnë ndërprerjen elektrike, që ne ta majmë kaldajnë punë. Pra, Hëmair, edhe nga kjo intervist që ju keni marrë, pra, ka pasur munges të specialistëve, sepse ja që u vendosë ka dhe në punë. Nertil, edhe si pas specialistit problematik në vazhdimësi, nëse nuk ndërhyet me në një sistem për energjinë elektrike, kjo problem nuk është i zgjidhur, sepse energjia elektrike gjatë dimrit në këto zona ka raste që ikën shpesh, pra ngelet problem. Nëse bashkia nuk ndërhyjë me ndonjë sistem, UPS-a, nuk është të zgjidhur problem. Pra, unë sot isha në zyrën e dy nënkretarëve të bashkisë dhe më premtuan që do të bëjnë ndërhyrje sa më shpejt në këtë shkollë. E qartë, mirë, unë të falenderoj, Hëmair. Do të jemi sërish në të tjera lidhje. Faleminderit për këtë raportim dhe intervistën që na përcolle nga qarku i Dibrës.